I Lërmeta është presidenti i parë në historinë e Shqipërisë që po shkarkohet nga parlamenti për shkelje të rënd të kushtetutës. Partia Socialiste, e cila 4 vite më parë zgjodhi president të Republikës së Shqipërisë, votoi së bashku me deputetët e opozitës raportin që miraton shkarkimin e Metës nga posti më i lartë i shtetit shqiptar. Kryeministri Rama, i cili për herë të parë foli në parlament këtë vit, mbajti një nga diskutimet më të shkurtra pro shkarkimit të isha lahatit të tij Lërmeta. Keqardhje për mikun ton dikur shumë i lirë, por Meta i sotshëm nuk mund të ketë kurrësi më statusin e lartë që i ka dhënë parlamenti. Ilir Meta ka mbaruar punë me rolin që mori nga parlamenti dhe fjalët për të si president kanë mbaruar. Sipas shefit të qeverisë Rama, Meta ka tradhtuar misionin e presidentit të Republikës. Ilir Meta ka poshtruar kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Ilir Meta ka shëmbur institucionin e garantit të unitetit kombëtar. Ilir Meta ka dhunuar kufirin etik të ndarjes pushteteve në demokracinë tonë parlamentare. Ilir Meta ka turpruar Shqipërinë dhe popullin shqiptar në marrëdhënien krejt speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vota për shkarkimin e Ilir Metës është edhe një prej votimeve të fundit të Pandeli Majkos në parlament, i cili nuk do të jetë më deputet për herë të parë pas rreth 3 dekadash. E mora fjalën për të shprehur votën time pro shkarkimit, një votë e cila sigurisht më rëndon shumë, por është një votë e cila në thelb ka raportet me të vërtetën. Brenda 5 ditëve ky vendim i parlamentit do të shkojë në gjykatën kushtetuese, e cila vendos përfundimisht fatin e Ilir Metës. Në mënyrë që kryetari i shtetit të shkarkohet, duhet që të paktën 5 nga 7 gjyqtarët që ka kushtetuesia të votojë pro vendimit të parlamentit. Ilir Meta u zgjodh presidenti i Republikës në 29 prillin e 2017 me 87 vota pro e 2 kundër. Aso kohë, Partia Demokratike dhe aleatët e saj ishin ngujuar në çadër para kryeministrisë. E Ilir Meta u votua vetëm nga vota e majorancës.